Бисмиллахир рахманир рахим. Алхамдулиллахи раббиль аламин. Афдалус салати ва тамму таслим аля хайри халькиллахи аджмаин. Набийина Мухаммад ва аля алихи ва асхаби ва ман табиахум би ихсан иля йаумиддин. Фалендрим Аллаху азза ва джалла пор те гjitha те мира че на и ка дан. Лусм Аллаху на бан гарав те фалендрус. Лавдатат пашет бекимет те зоти чофшим Мухаммадин саллаллаху алейхи ва саллям. Mi familjen tim, mi shokët dhe gjitha ta që ndjekin këtë rrugë deri në ditën e fundit të kësaj bote. Dhe të ndëruar në takimin e fundit, kemi filluar shtjellimin e disa pikave që kanë të bëjnë me një prej tregimeve interesante që na i ka përcjell dhe na i ka tregu Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam. Dhe kemi përmend atje se përmendje tregimeve të parëve tonë pa dyshim se ka një ndikim edukativ të rëndësishëm tek muslimanat. Dhe në takimin e fundit kemi përmendur disa prej dobive të përgjithshme të cilat kanë të bëjnë me këtë rast shumë interesant të tre personave, tre njerëzve të kohës së shkuar nga koha e Beni Israilve, të cilët kanë dalë në mal për punë caktuara, pasta i ka zëndëshiju dhe për të sërëuar nga shiju janë fut në një shpel. Duke qëndruar në shpel, është rëkullis një shkëmi madhë e kanë bëllë derën e shpelës. Dhe këta, nga pamundësia që dalin në njërë individuale nga kjo shpel, kanë filluar të lusin Allahun e madhnuar me një nga vepra që më shumë t'i kanë shpresuar në to të këzoti. Dhe sare që ndëkosh për tyre ka përmen një vepër, ka filluar shkëmbi të largohet të leviz nga pak, me lejen Allahut azza wa jall derisa është hapur dera plotësisht dhe kanë dalë. Dhe kemi treguar në takimin e fundit se çdo njëri prej tyre çfarë vepre ka përmend. Ajo që është interesant në këtë rast të ndëruar është se dhe kjo është dobia e radhës që e përmendim për sot, është se këta njerëz të gjithë së bashku kanë përmend nga një vepër. Do të thotë nuk ka qenë mjaftueshme për t'u larguar shkombi për të qelë dera, nuk ka qenë mjaftueshme që njëri ta lutë Allahun xhelahu ala, njëri të bën punë të mirë, njëri ta ketë një vepër të caktuar që me të Allahun xhelahu ala e hap derën. Mirë po, as dy vetë nuk ka qenë mjaftueshme, të gjithë që kanë qenë shpjellë, të tretë, kanë qenë ata të cilët kanë përmend nga një vepër të mirë. Çka nuk kuptojnë nga kjo? Nuk kuptojnë nga kjo se sa është e rëndësishme e tërë shoqëria të jetë e pastër. Sa është e rëndësishme që të gjithë individët e një shoqërie të jenë të angazhuar në punë të mira, të bashkëpunojnë në punë të mira. Dhe se në qoftë se njëri prej tyre kishte më munguar këtë drejtim, mos e pas mundësi me përmendje vepër të mirë, nuk do të hapej derë, edhe pse ata dy të tjerë ishin të mirë. Prandaj janë disa probleme të jetës, janë disa çështje të rëndësishme në jetën tonë që nuk largohen. Dhe nuk mund të shkojmë përpara në shtigje të caktuara përderisa të gjithë nuk bëjmë punë të mira. Katë është një grup i vogël me bo mirë, e pjesë e mbetur me bo keq, edhe me thojmë për hatër të të mirëve, Zoti Gjellera i limon të gjithëve. Nuk ndodhë kështu. Ata të mirë që e bojnë mirë, Allahu Gjellera nuk u ahum mundin, Allahu i shpërblen, në këtë botë u jepje të mirë, Allahu Gjellera në gjennet i shpërblen ata për punë të mira, mirë po, për parimi i shoqërisë, zhvillimi i shoqërisë, te kalimi i telashve të kësaj bote, sfidave ndryshme, nuk bëhet përmes me përmirësim kolektiv. Dhe se gjunahi i një personi mund të ketë reflektime negative të mëdha edhe në pjesën e mbetur të shoqërisë. Dhe kjo na bën që të gjithë së bashku të mobilizohemi, të gjithë së bashku të jemi aktiv në luftimin e dukurive negative duke filluar nga vetja jonë dhe familja jonë. Prandaj nuk është e mjaftueshme që nga një familje të jetë njëri që falet, e pjesa e mbetur ku janë? Vëllai ata s'po duhet më fal. Duhet të gjithë me insistues sot kemi mundësi që të gjithë mi bo që falem. Nuk është të mjaftushme që njërin nga antarë të familjes a i murud nga gjunat, e pjesën betur ku janë, Allah ta bojnë gjunat. Nga se, në këtë rast, nuk e kemi garantuar, nuk e kemi garantuar nivelin e dur që Allah u Gjallaj Gjallahu në i largon problemet e jetës, si kurse këtyre u a largoj, shkëmbën që kështë ra në hyrin e shpelës e tyre. Ju e keni shumë të njohur rasin e luftën e Uhudit. Edhe pse ishte prezent Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, edhe pse ishin duke fituar, por kur një grup i njerëzve krahasim me pjesën e mbetur ishin pakic,
Ata që ishin në kodër, në krasim me ata që ishin në mejdan të lutë, ishin pakic. Për kjo pakic, e shkeli urdhën e Allahut Azza wa Jalla. E shkeli urdhën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, dhe kjo ishte mjaftueshme që edhe pjesa e mbetur të dëmtohet. Dhe kjo ishte mjaftueshme që edhe Muhamedi sallallahu alaihi wasallam të plagosë dhe lëndohet. Prandaj, çdo musliman duhet ta shqetësoj gjunahin e çdo kujt. Duhet na shqetësoj, për shembull, braktisja kolektive namazit që bëhet në mos të madhe fatkeqësisht nga ana e shumë muslimanëve. Duhet na brengos mos udhëzimi çdo kujt. Dhe nuk duhet të vetë mjaftohoj me vetën tonë. Unë e hamna po falna, unë kom ardhë, ta është gjithë kush e ka për veti. Nuk është gjithë mund gjithë kush e ka për veti. Nga se si kur që e ka përmenë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, shembull e njerëzve që janë indiferent ndaj problemeve në shoqëri, shpërzien, asë nuk flasin, asë nuk urdhnojnë për të mirë, asë nuk ndalojnë nga keqja. Ka përmenë një shembull, padyshim shumë ilustrativ dhe në anën tjetër shumë të rrezikshëm për neve. Ku Muhammedi sasum ka thonë, shembull atyre që urdhnojnë për të mirë, dhe shembull atyre që nuk urdhnojnë për të mirë, nuk ndalojnë nga keqja, ose kur shembull i kujt i një grupi njerëzish që kanë hipur në anije për të thu. Dhe anije i ka pas dy katë. Nuk i ka zonë tonë katën e parë. Disa është dashme që dhërën katën e parë, disa katën e dytë. Ujë i pishëm ka qenë katën e dytë. Dhe sari janë etur atë katët parë, i ka thonë katët dytë, në japë një pak ujë. Diri se në mërzit, ka sa lypëm në naltë ujë, që ujë të kemë poshtë. Krej që ka duhet me poshtë, me e qëpun i vrim në anije, edhe me nëziru i për zdrejtëra, që ka mund bëtë të lashe me lypë ujë naltë. Thëtë Muhammedi s.a.s. Nësa ta naltë, i lëjmë këta poshtë, me qelë grimën në anije, që ndodhë? A fundusën me që ta në katë parë? Jo, fundusën të gjithë, edhe kati parë dhe kati dytë. Edhe pse vrimë e hapur nuk është në katë dytë. Edhe pse ata që kanë hapë vrimën nuk janë ata të katë dytë, janë të katë parë. Mirë po, për diri sa jemi në udhëtim për bashkët, dhe gjithë jemi në një anije të kësa jetë që bashkë udhëtojmë së bashku, nga pakujdesia, nga mëkati, nga ignoranca e tjetrit, edhe na mund të pësojmë. Prandaj, duhet që një musliman të jetë më aktiv në urdhin për të mirë, ndarimin nga keqja, ta mëson ato që nuk din, duke filluar thash nga familjet tona. Allahu xhallahu ala, shumë pejgamberë në Kur'an i ka thonë, duke urnuar që ta fal namazin, sikur si ka thonë Ibrahim alayhis salam, "Aqim as-sala, fal namazin. Wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alayha." Urdhëroje familjen tënde për namaz edhe ti vetë fale. Prandaj unë e kuptoj që udhëzimi është në dorën e Allahut Azza wa Jalla, nuk mund na njerëzë me u kthy zemrat me dhunë. Mirë, po nuk duhet me qëndru njeri me dalë për shpis, edhe si që në ndatë të shpis mu falë. Shkën të shpia, e kanë gu ligjëratën, që të tasë një fjallë, vëlla hoqën edhe qështot atë. Ose ndëgjumë në hytë për qështot, vëlla ndëgjumë dherë qështot. Për cilë jo, falë jo, që ju kaj ligjëratë, bleja në i liber që të mërë mëna që ndëgjumë, jep jo, ti bëne mundin tënë, jep e se bepen që të të zonë, edhe pastaj dërzoja punë të Allahut Azza wa Jalla. Dhe ky rast në mëson se vetëm kur të tretë patëm punë të mira, u largu shkëmbi. Mirë, po dikush tjetë i pasur në punë të mira, e pjesa e mbetur është e varfur, pa dushim se kjo nuk në qënë për para. Po, ti nuk dëmtuash, Allahu ti nuk ta humë mundin, të që kemë punë të mira. Mirë, po, shumë të lashe, shumë preve të se buhet të nuk larguan, nga se duhet e tërë shëqëria tjetë e mobilizuar në punë të mira, dhe se gjunajt të tonja shumë shërën, Allahu në arrujtë. Si kurse Allahu thotë, o të ku fitneten, la të si i ben në ledhine dhalemu minkum khasa. Allahu thotë, ruajuni një dënimi, që nuk i përfshin veç ata që kanë bo, po tonë i përfshin dënimi Allahu, Allahu në arrujtë. Prandaj duhet me nashqetsu ajo që përdojnë në për rrugë, në për shëpia, në për vendet e punës të këne, gjithve neve. Dhe pëse nasë se bojmë gjynojnë aso që bëjnë ata, mirë po idhësine aso që ata bëjnë mundëm të gjithë ta ndihme Allah në arrujtë. Tjetra që të bëmë përshtypjen këtë rasë dhe ashtot, është personi i parë, e dini se ka qenë nga ata të cilët, mon, ka qenë njëri që i ka respektu shumë prind të ti. Por këtu kemi një respekt posaçëm, që se kemi ndëgju këtë respekt që shtu bashkë maherët. Se kurse ka thonë, kam qenë nga ata që ka ruajtur baktin dhe gjithmonë, kër jam këthuj në atë në shtëpi, kër kam bledhë baktin në ahër,
o ka marrë qumshtin dhe fillimisht ka fillu, dhe më thonë, me prind të vetë. Pastaj u ka jep qumsht mive, pastaj u ka jep qumsht antarët në betur të familjes. Një natë ka ardhë edhe i ka gjithë prind të solvanu, ju kanë shpënda baktia, dhe se i ka mbledh, e ka mjelë qumshtin, veç ka ndodhë që me gjithë prindin në gjumë. Mirë po është mësu që aty në mjohë mas pari, edhe ka qëndru me tazë të mbushë me qumsht të natën. Diri sa e në qumë prind. Edhe pse fëmija kanë kërku qumsht, edhe pse vetë ka qenë uritur, ka pasur me pia qumsht, se ka pi asaj, asmija ti, diri sa janë zhu prindit vetë. Pastaj u ka dhënë aty në, ka dhënë zonë qumsht, e ku mu për hirë tëndin, në e lërgosh këndin. Allahu Gjellore e ka pranu vepër. Fillimet, respekti prindin shëriat, është në islam, është në qështë e që, pa dushim, mendoj që asë ku shpeneve nuk e ka të panjuhur. Ketë në adim, sa i kalonë në nësi islami, respektimit të prindve. Madje, në shumë vendën Kur'an gjindet, ku Allahu Gjellewala përmen adhurimin dhe Allahot dhe respekt dhe prindve. Adhurimin dhe Allahot dhe respekt dhe prindve. Madje, është përmen sa dhe në qofë se shenë heqë musliman. Heqë shenë musliman. Shenë të fjesë tonë heqë. Me gjithat e kjo obligim, o sahib huma fi dunja ma'rufa. Allahu thotë, në këtë botë, në obligimet e kësaj bote, sillu më të mirë. Po, në që se prindrit, Allah në rujtë, si kurse ndëgjojmë se ka kësi lejt kategorie njerëzisht, të urdhërojnë që të bëjë gjuna, të pengojnë nga namazit, të pengojnë nga mbulesa, të pengojnë nga punë të mira, atë s'ka këtë me ndëgju. La ta atë li makhlukin, fi ma asjet il khalik. Kështu thotë Muhammedi s.a.s. Nuk gudzan t'i përullesh krijesës në logarit duke i bërë mëkat krijusit, kështu s'ka. Ola, s'po fala pse, baba po i dhënohet diqyn kështu fërë. Këtu bëna halal, s'punë me të ngu se Allah është para babës dhe para nonës. Mirë po, shka bleje, shka merre, një mamë, punë tira të saj bote, qka të ka, qka të kërkan, duhet një gjitë. Edhe pse nuk janë musliman, edhe pse nuk janë ndoshta praktikues të fesë, edhe pse mund t'i në ta qyrë të qyrë në raport me Zotin Gjellewala, kjo nuk duhet në pengon e ive kur që në musim mirë me ta. Nuk guzon kjo kur të në ashtyën që t'ja okrim fjallën, nuk guzon kur të në ashtyën kjo të ngritim zërin e kështu më ratë. E në qofë se kështu duhet jetë raporti e musliman me një prind i cili e mëhën Allahun Azo Gjell. Hitë që është musliman, duhet musim mirë me ta. Qëfar të mëran qofë se të këndëru Allah Gjellora në pas një prind që i falë 5 vaktit. E të këndëru Allah Gjellora në pas një prind që ta ka mësu fejnë. E të këndëru Allah Gjellora në pas një prind i cili ta ka mësu sunet në pejgamberi s.a.s. E kështu më ratë, e kështu më ratë. Andaj kjo është edhe më tepër obligueshmërinë që të cilësh mirë me të. Muhamedi sallallahu alajhi wasallam ka thënë: "El walidu awsatu abwabil jannah." Baba, prindi, baba është porta kryesore e xhenetit. Dera kryesore me hyjë në xhenet është dera që ka lënë ka baba. Ka thënë pejgamberi: "E ndaqëruje ki dera ndaqëpë. Qysh dush ti bënë?" Po dija që dera kryesore që ti futesh me të në xhenet është baba. Dësa për nonën ka thonë, dëgjaje, ilzimha, ruje, kujtësit për ta. Për thëmë në gjenne, nëse ta ajo është gjennetje. Njëri ka artë të këtë Muhammedi sallallahu aleyhu sallam, dhe i ka thonë, men e hakun nasi bi suhbeti ja Rasul Allah. Kush është njëri personin këtë dëvot, që mës te për me, kam obligim të kujdesin për te, të ruaj, të respektoj, ka thonë ummuk, nëna jote. Ka thonë, pastaj ka thonë nëna jote, pastaj nëna jote, pastaj ka thonë e bukë. Dhe djetarë ka thonë se i ka thonë përparsi nënës tri herë para babës, përshka këse fillimisht nëna është gjini femrore, është me adapt, ka nëvoj për kujdes ma tepër, është ma emotive, më shumë prejket, andaj duhet për balësoj me pas një kujdes ma të veçan. Përkjo nuk kupton se babën nuk duhet me respektu. Prandaj, ka nërë shumë hadithe, shumë ajete në Kur'an, ku na nxisin për t'i respektu prind. Dhe kjo është e qartë. Mirë, po këtu kemi një respekt të posaçëm. Ky njeri, a ka pas obligim që me e bo këtë punë gjithë natën kome najtë? Ky njeri në qofë se kishë dhonë fëmijëve ti me pi qomshtë, edhe kishë pi vetë, mi a do hisën prindëve. A kishë bo gjuna? Ja, s'kishë bo gjuna. I kanë zonë gjumi, hajri shalla, i o do në hisën. Edhe kur qonë sa ba ta pi, na pekrymë nevën, kjo s'ko kur farë gjunaj këtu. Nuk du të kush me kuptu se vetë që shtot respektojnë, një, dhe me thonë kështu. Ka njera nuk mundesh aty në midhun për pasi gjithë mund nga se jënë gjumë, jënë zonë, nuk janë, aty jënë dikon. Kërësur ja u donë hisën edhe kur të vinë e shqyëzun hisën t'yne.
E qka pra sekreti i punës tini që Allahja ka pranu? Për njërës dhe kjo njëri këtë punë, se pas ka pas obligim. Se ka pas obligim kjo më nejtë në kom, me prit dinë sabah, edhe me pa flejt, me olon të koka, qungstin, kurqurat e vetë me pi, kajt kjo është kënë regull, kajt kjo është kënë respekt. Se shkonsidru kjo absolutisht shkelja dhe kësë mja bu. Pse atëre, ku është sekreti që e ka përmen kjo këtë vepër? Dhe zëneruar, nuk qëndron sekretin këtë pun të njerë që Allah ka pranu, në aspektin e jashtëm që dikush e shë se respekt dhe prindve. Po, kjo ka të vetën. Mirë po, është diqka për të iksaj. Kjo njëri e ka bua tradit. Dhe i është besatu Allahot Azogjen se ka me rujt këtë pun. Andaj, edhe kur ka ardhë një sprumë këtë dritim, nuk e ka thy regullin që mbi te e ka ndërtu një raport caktuar më Allah në dhujet. Që nënkupton, këj njëri ka vazhdu në punë mira, se ka ndërprej për asë një problem, për asë një telashe, për asë një svit e kështë më ratë. Muhammedi sasë më thotë, e habbu l'a'mali indallah, e duamu hau inkall, punë ma dashunat e ka Allahu, cëllat që jenë kanë, ato që janë të vazhdushme, edhe që ose janë pak. Andaj, një njëri, si të nështë zakonisht ndodhë, fillam me bo një punë të mirë, një mujë, di mujë, dikur lodhët në zonë, u konë në thëmë, kur këthejë, dhe t'ja njësë, e ndërprejnë. Sa punë e këna njësë me bo në Ramazan, s'ka në vazhdu mu, jenë me që atje. Apo, me lezu Kur'an, me bo dhekër, me falë namazin e natës, për shambull, mu falë me gjemat, gjami, ju në konë punë që i këna njësë, sa i këna bo, ta një ujë i këna ndërprejnë. Allahu Gjellewala, këti njëri, apo, këti njëri, ja ka vlerësu, ja ka qmu lartë vazhdimësin e punëve të mira, pëtën. E ka bon njetë, andaj kur se kalon. Pra andaj pejgamberi, sa zëme ka pas radit, kur ka fillu me bon një punë, se kalon mua deri më vdekje. Andaj kur dikush me njëzme bon një punë në file, më selen për gjithë s'ka. Kare për shambull njëri ka fillu me falë, po thamë që kushtimisht, me falë namazin e natë, ose me ka fillu me lezu Kur'an. E rrugë një flamë e vogël, Allah lënë një javë për shtyn pak apo. Një punë diçka thjesht në një mujtë të shtyn apo. Është vërtet që ti nuk është haram me lënë atë punë, është farza apo nuk është obligative. Mirë, po ku është vazhdimësia? Ku është këmbgulja që gjithmonë Allahun ta dorësh me këtë punë? Prandaj këmbgulja e vazhdueshme e këtij njeri, që me çdo kusht vazhdon me tutje, që me çdo kusht apo një punë mirë, edhe pse kë kushton me lodhje, edhe pse kë kushton me do probleme të tjera. Me gjithat, ka këmgull në kynë e punëve të mirë, dhe këmgull e këti njëri, me vazhdo në punë mirë, ka qenë aja që Allah Gjellewala përshka këtë kësoja ka largu gurin. Po, edhe përshka këtë respektit prindve, kjo është gjithë sësi. Mi po ka mujtë prind me respektu dhe ndryshë këtë njëri, s'ka qenë kusht bashkë që shtu. Andaj Allah Gjellewala vazhdimësin e punës të mirë, ja ka shpërli Allah Gjellewala me largim të këti shkëmbi. Prandaj, edhe na këtë njësim një punë me bo, nuk ka mirë me elon gjysë. Ka mirë me elonë në fillim të saj, por maksimisht të mundohemi ta bëjmë deri në fund. Muhammedi sallallahu sallam, gjithmonë e ka falë namazin e natës, gjithmonë. Nga njeri ka ndonë me konë i smutë, edhe e konë njeri, me konë te për i lodhër, nga angazhimet e shumë të gjatë ditës. E kam pyet Aishën radiallahu anha, e si i e bënd të kur ishte smutë? Aishën radiallahu anha thëtë, nuk e linë të asatë herë. Në qofë se nuk kishtë mundësi më falë natën, ose shumë i smutë, i lodër shumë, nuk kishtë mundësi, a isha, thotë, nëse s'kishtë mundësi më falë natën, qëfar bënë të? Thotë, e kompenzon të ditën. Andaj natën i falë të 1.3 qatë e pejgamberi sa të në fazë natën, kur s'kishtë mundësi më falë pi lodës e madhe, ose prej smunjës e madhe, e kompenzon të gjatë ditës, në namazin e kuën, namazin e duhas, prej kur lindili deri para kohës e drekës, e kompenzon të thotë, a isha rëdjelana me 2.3 qatë. Prandaj, ndodhë njërit, është jeta, është me lëllë probleme, nga erë nështë nuk mundësh bashkë në vakë me i nejtë një punët saktume. Mirë, më se harra. Konsiderën të qyrë si të ka me të bërqë. Ani, së përbëm e kry që i kaqë, e kry më vonë. Pra në qërë se këna bo regullë me lezu Kur'an më nxesë, ka erë të ka ndonë një problem, s'ke pas mundësi. Ani, s'ke mujtë me lezu gjysore Kur'an, për shemë, ose me bo dhikrë Allah në gjellë leona, me bo një punë mirë gjysore në kodë saktume, që jem sunat ko, gjëa një kodë gjaditës dikur më vonë. Të ka punë i fështyrë dhe gjumin për gjësora.
Dhe ke punë e lehet në i nejt dikun, në i dalë dikun, por mësën e punë e mirë që ke njësë me vë korrupta. Prandaj, vazhdimësia në punë mira është aja që Allah Gjallera i ka shpërblujer të njerës dhe përshkak të kësoj vazhdimësia dhe këmgullje që të bënë mirë, Allah Gjallera u a ka largu shkëmbin. Gjithashtu prej asaj që nxjerrim nga krast me dëvërtet, me dobi shumë të avdëndëruar është se personi i dytë që ka qenë këtë rast, ka qenë njëri i cili jo vetë që ka dosh me bu haram, pa i ka planifiku me bu haram, e ka bu me paramendim, kjo është me e madhe. A i ka planifiku, apo së kërse i kujtojt, se që është me pas për vete një grua që i ka pëlqyjë, dhe pëse s'ka qenë grua një qaj ti, se ka pas halal. Diri sa ka arë e situatë, kur ajo ka qenë një krizë ekonomike, për kafshatë në gojës, ka pranu që edhe ndërë një saj, pëse kjo nësështë arsë të ushme, a në këtë rast haram është zinaja. Po kjo ka qenë Allahu Alem, ka qenë një zërë të madhë, ka shku ka të rëkit dërë e ti, ka kërku limosh me një mu, ka dhënë ti e din kushtin tem. Kushti jam është me konë ti me mu, ndash me tje bëgë, ndash me tje bëgjeshka. Kër ka pasë e s'ka kam jam bajt, dhe të des nga uria ja, familja saj, ka pranua pëta. Kë njerë që ka së konfort buri mirë, pranua dikujt me akurzu, me akurzu qëndërimin me kafrat gojës, kjo shumë është e ullët. Kjo gjuna i shumë fishumër. Dhe krejt i ka marrë, krejt ato sebebet i ka marrë që me e kry haramin. Edhe hejtë si ka po përshtypje pëse kjo është e uritu, pëse kjo në gjithë e kritike, Allah në arrujt. Deri sa, thësë pe kamarës, është afru. Në fazën e fundit e krymës e haramit, aje i ka dhënë itte killa. Ka përvu edhe njëherë me e këshiluaj. Edhe njëherë në është atë në zëti, jesë bu të zemë, kom, ke frikë Allah. Ke frikë Allah, nëse po këtë punë që së takan të i haram e kime po këtë punë. Ata dhe moment jam gritë. Për në qofë sa zëtë jam gritë për hirë tonin, lërgën e këtë. Se duke të ka pasë për Allah në gjellë uala, dhe sigurisht të ka pasë, ka levizë burjef. Qëfar marëm nga kjo? Këtu kodë do bitë shumë të mirë, për një sendë du me thonë. Nuk duhet në kur nuk duhet me gjyku në bas të gjendës jashtë me të njërit, se kështu zohet kur. Kë, sa rakin e pinë kë qëfar, s'ka shansë ke mund zohet. Kë njëri, kë sa pun të këqia i banë, kur më së kështët. Qërë kë njëri sot keqin e ka bo, me gjithat, një fjallë, ka dashtë Allah Gjellera ka mund zohet. Andaj, nuk duhet ne të gjykujmë për njerëzit, nuk duhet ne që njerëzit tua përcaktojmë kush u zohet, kush nuk u zohet. Apo, ka erë mundet përshamë familje tonë. Unë gruja jote me konë, ty më duke që shumë larga, përta, që kjo më falë, kjo sfarë, kjo kërë sfarë, më su i kështë. Ti bënë e sebepin. Thuja, ka erë një fjallë e mirë, ka erë një sjellë e mirë, ka gjithë shka. E jonë është që ne mos të lojmë rrugë me totë pa përdorë, që njëzëm jam su fejnë Allah Gjallahu Ala. Nërsa uzimi në dorë në Allah të gjallë, jo e patë para dhe ditë e kishtë në lojme, do të atë një nga politikanë të njërë të Holandës, se diri dje kanë qenë armisht përbetum të islamit, a i ka dhonë pare më bëhë filma kundër Muhammedi s.a.s. Para më ndoni, qëta filmat e ndyte, këto karikaturat e pista që kanë dalë për Muhammedi s.a.s. ka qenë një nga ta që i ka financua dhe vetë dhe i ka përhap më të madhe. Ka qenë antarë në kërësin një partije më anti-islamet të kësaj kohë. Të ashtime dhonë që kjo armik i Zotit. Ka dashtë Allahu Gjallaj Gjallaj Luhu është të zohë. E kështë shku në Meke, e kështë shku të këtë gjamija pejgamberi s.a.s. E kështë ndikë shumë keq, a këtë gjamin e këti njeri unë e pasha, a këtë njeri që e ka nërtu këtë gjami, që e ka nërtu këtë civilizim, me këtu mësim unë e pasha shajt. Edhe është betu të ka Allahu Gjallaj Luhu që krejt atë energji që e ka shpenzu për më ofendu Muhammedin s.a.s. krejt të do të shpenzën të kundërtën. Që kudo që ka vol keq për Muhammedin s.a.s. sa parën që e ka dhonë për më ushajt Muhammedin s.a.s. do ta dyfishon tash për t'u lavdru Muhammedin s.a.s. për t'u bërë mësimit e ti. Udhëzimi i Allahut azza xal. Andaj na nuk duhet me humb shpresën nga askush. E jona është që njerëz të ftojmë, e jona është që njerëz të mësojmë, e jona është që të bëjmë shembull i mirë për njerëzit, të kenë njerëz të mosur ku më marr, ku më pa, ku më kthyr. Kjo është e jona. Ndërsa udhëzimi ndon Allahu xal leuala. Ka mundësi nga një dikush është shumë gatë për neve, ti thush veç edhe pak i ka metë që ajo pak halo kur su bo. Dikush shumë gatë do këtë po që, dikush shumë largë është për neve, Allahu Gjellera bjenë gjemjevën, Allahu Gjellera u zënë. Kësë pejgamberi s.a.s.
Allah i ka pas raste që njerëzit kanë ardhur në xhami me vrah Muhammedin sallallahu alajhi wasallam, gamblëve dhe urrëtit që kanë pas. Edhe kanë dalë për xhamisë muslimanë. Shembulli Thumames radhiyallahu ta'ala anhu, ai ka qenë udhëheqës fizik, ka qenë trim. Ka ardhur me vrah Muhammedin sallallahu alajhi wasallam. Dhe kanë zonë ashab normal, kulun ashabu prej pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Edhe kanë lidhë për stupë, që që me lidhë që të kanë lidhë? Kaarë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, pranaj islamin, me të butë, konkurë se pranaj. I lidhë dhe i natë, konkurë se pranaj. Kanë lene, i kanë jepë me hungër, i kanë jepë me pi, nësa i për cilë, që po falën musliman, që po bujnë dhikër, që shpëdojnë pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, që shpëdojnë një tjetër në të shaj, i kanë gjemi po sheqë, po vakia. Po me shembull yrnek për muslimanëve, që s'po respektohen, që s'po duhen, që s'po respektojnë xhamin, njëri tjetrin, po falen mirë, po dalin mirë. Ditën e dytë orë Muhammed më ka thonë, "A bosh musliman? Kur zbona?" Ja prim më ngon me pi, e i lidh. Se ja rab, ja në vrah Muhammedin alayhi salatu wasalam. Edhe ja pas për cilin musliman që s'po bojnë, po dalin. Madje ka pas rast me siguri ka pa që shpi ndihmojnë se më vazhdon ka erën xhami kanë e kem do fukara që aty hajde kush ka kom lehtë ka pak ti ndihmojme që sot u kon plot aktivitet xhami an kon e Muhamedit alayhi salatu wasalam edhe ai po përcjell që shpi ngojnë për respektojnë Muhamedit sa ai ket po përcjell ditën e tretë Muhamedi sa thot a pranon islamin apo kurse pranë zgjidhne u dhamon pas 3 ditë kune mjaftush me pati, ta shtu t'ju binde, hajt ditë në parë, ke pas keq kuptime, ke pas paragjykime, ta ka mur dikush kryt, a në pe kush jem na? A jem na ata që i përqojmë, a jem ata që i bëjmë zullum, a jem ata që i dirdim gjakpë, a jem na ata, ti në pe kush jem na? I kengu mësime tonë, në gjamin, në derë se kengu Muhammed në të që po fletë. Shkot e sotë. A i del, dhe pas a larguat pak për qyteti, këthejet e sotë. E ta shka u po? Dhe t'i manë mu musliman. Nuk do është ta më bu musliman për s'lidhë të se kështë në thunë Arapt, e masë që e kanë lidhë bu musliman. Do është ta me dollë komplet njëre, mu zgjidhë, e ta është për qëtë i marë pranu islamin. Kër ka pranu islamin, ta është i ka thunë pejgamberit sallallahu sallam, kom një Rasulallah, unë e, dhe më thunë, jëmë për një fisi që koresht marim milë për njëve, bukën e marim për njëve. Unë e kom jo kurzu, do punë caktume, apo? Që ata, në raport me të mjekon, dash mjë dhe jemë bukë. Fikot është po shëndrot, për një njëri qëli, o arë bëvra Muhammed e samë, ta shqo që veç vetë, po krejtë fisin e vetë, po e këthen, në shërbim të Muhammedit sallallahu sallam. E nuk duhet në me thonë që kjoja aje e kështu më ratë, me para gjyku njerëz, me gjyku për vepra caktume, po ne e gjykujmë vepër, kjo që ka bon filon e shumë keqë. Kjo që ka bënë kjo Allah, në rrëtë mund Allah me dënu shumë keqë. Në mund në kështu me vepra me gjiku, për persona. Allah e ka ozimin ndonë. Ka ndonë njerë që në uzuvë, Allah e ka qenë në skajnë e dëvimit, Allah e ka ozimin një ndërë. Për të është ka lajë për Allah në gjenë më uzurë, për një ndërë e ka që u të me rru pa, ko që am gjatë kiameti, për këtë për një me, edhe... Kjo që kërke pa, u anë saba në gjamija, përsa. Ka njës me falë namazin, alhamdulillah. U pëndu për më të këshia. Për e shikë njëri. Kush kishton që kënjeri me thonë këti kifri ka laun, krejt planin që ka bojt dini tash, aj me vjetë ka prit kjo grumë jo ndirë. Nuk ka kjo pun dite, me vjetë ka prit. Në parana, vjetë kanë ka përqy që kjo rënjus të kjo e keqja. Por që një fjole sinqert, i të këtila. Një fjole sinqert, vëllaj, kurimit sinqert, ku e këna për një me, sinqertit jo në mundet shumë kërë me bopë. Fudalim një jadi ka qenë njëri, tani u bojt djetari malë, po tani vjënd i kon njerit, cup, ka rej halë për rrugë, ku shumë njeri pa përstatëshëm. Kejt karavanat e trektarëve, ja kam pas dronë, që shja bojmë tash, si me konë fudali i Mitrovicës, apo? Edhe, kur ka përsejnë kësajt kamionat me të imonë, e, tash to problem. Këtu është njoni që, këtu s'ka shonë me ka përsej, pa të plaqitaj, pa të rejaj, dhe. E që sute kanë pas dertë fudali njezëve. Një ditë për ditë për konë të e ka përsej, Subhanallah, murën e këjshis me hinë shpimi vjetë njërit. Që ka që kënë që... Tu e ka përsi murën, këjshia u që natër më falë, Allah, këpaj se ka di që i ka hajnë në murë. Tu e ka përsi murën fundali, këj njëri ka falë të natër, përritë Allah, o konë shumë i sinqertë. Edhe ka qenë duke këndu ajetën në surën Hadid,
Shumë, këtë ajet të zbut të zemrëve, Allah e ka qitë në surën e hekrit, apër. Në që hekrën e zbut këtë ajet, jo zemrë njerit, apër. Alam ya'ni lil ladhina amanu an takhsha'a qulubuhum li dhikrillahi wa ma nazala min al-haq. Askar koha që t'ju zbutën zemrat atyre që kanë thonë me gojë këna besu. Zbutë zemra kur të ndëgjohet fjallë Allahot. Askar vakti mu, balë mu të vjedhë, balë mu. E kërë kanë ndëgjohet, kërë ishin ka kënën, ka thonë, ka arë vakti vë Allah e zëtë. Ik pas ka arë vakti, në murë, u hi me vjedhë. E i suzu në gjemi, në murë, kërë ishin suzu. Subhanallah, uzime Allah është interesant. Ka njëri këtu, këtë familje i falet, a i problem mëz vetë, shkon në Gjermani, shkon atje, shkon për punë mëz vetë, për që kërë këthejet, kanë rru komplet. Qysh uzuve, këtu 95% musliman, këtu së uzu, shku atje, ku, në është a kërkan, a shkëshi se ka posë musliman, u njësë më falë. Uzimi Allah. Edhe kjo njësë më uzu, edhe njësë qaq adhuru si madhë botë, sa që bëhet shembul e adhurime. Fudalim njadi është një orë, në adhurimin dhe Allah të azuqet. Prandaj nuk duhet në kur zhgënjemi, temi se këta, si kur se ndëgjim ka një njerës, për shambull, fatkecit me thonë që këta njerës nuk uzuon kur, kë ven, kur, sys, kam i qelë, nuk në kështu me thonë, ma. Êshtë ndalun me thonë, njerës jenë të shkatërrum, këta Allah i kam i mytë, këta kush, këta kur ta musliman zbonë, gjithë këta në mashtru, këta në, e zbonë kështu me thonë. Nuk është të jenë na me thonë, a kur, jo. Na mund mund që keqë ka bujnë, shkom shumë e keqë, Allah në rujtë. I pa, a uzuon nërë, a uzuon, së shke jona. Nëse Allah u gjenë njëra thotë, të dhali ke kun të min kabel, fëmen në Allahu aleikum. Që është të një kunë edhe ju, për para. A ti e kunë që është të, dikush me të fojtë për namaz, që a janë njësi këja përë. Që është të ti ke thonë? E po, edhe ti me një e zonën të dhimë ke vishë, po, kja ka herë, edhe që është të ti me kunë? Mirë po, ka do është Allah u gjenë njëra, edhe dikush ka, po, ka ndodhe, ka, ka herë, s'ka përtu, ka i bardak me quhe, dikush ka përtu, ka herë, nështë edhe dikun në udhët ke që mirë, ka po ma kia, gjithë kuj që është. Pa Allah ka prunë gjemi të që vjenë marrë veç me ju kujtua, ja ku, elhamdullahu, u pëndu. Andaj Allah të që shtu e kona dhe ti, ka dalë. Aji është në qatë klasë, tash. Kur ka nevoj për kujdesje, ka nevoj për ursi, ka nevoj për maturi, ka nevoj për fjallë të mira. Përndaj, mës t'i përrujmë njerët nga uzimi Allah Gjellewala, mës t'i përrujmë njerët nga mësimit e Muhammedit sallallahu sallam, për shkak se nuk kena sabër, për shkak se nuk kena durim. Duhet sabër, duhet durim. Nuhi asëm 950 vjetë, i ka thirë. Edhe me pak, urdu, Allah o gjellore me vazhdu, edhe 950 vjetë kishë me vazhdu. Mirë po, ka thonë Allah, së beson më kush. E, kush ka thonë së beson më kërkush? Allah o i ka thonë ujtë. E, dina beson më dikush ajo. Kër së beson më kërkush, atëre, i ka mytë Allah o gjellore me shi. Përndaj duhet tem që, nuk duhet në më zhulli, anës familje tonë, lutë Allah në azugjellë. Dhe dua për fund të them edhe këtë rast. Rastin e Ebu Hurejrës me nonën e tij. Nona e Ebu Hurejrës, kush e ka Ebu Hurejrën? Ashabi i njëri pejgamberi thonë se ka transmetuar më shumë ti hadithe Ebu Hurejrës. Njëri që më shumë ti kanë me Muhammedin sa ka qenë Ebu Hurejrës. Qysh të mërmenë është dosh me konë nona e tij, po me konë nona më dhe vazhdo se tonë këtë djalë që ka. A din që nona e Ebu Hurejrës ka besuar Muhammedin sallallahu alajhi wasallam? E bërëja të e thire, të eftua, nënë, që shkëna tha Muhammed e sa më që sa mire, ho prane islamën një i lidhë, gjemije tjelë, se ke pranue, të thire. Disë një ditë, duke e thire, e bërëja nënë e vetë, thëtë, nënë ati e shanë Muhammed e sa sërim. Heq më ti se në ka bo, telashë në ka bo, fletë kje për Muhammed e sa sërim. Kërë ndëgjën, e bërëja nënë e vetë ka fu fletë kje të merruat, të e që tash ka me këmitë zoti. Me prek pejgamberit sa sallam, tash bëj ti punë këçi. Edhe shkon te Muhamedi sa sallam i tmerrum me lot në sy. I shqetësuam shumë te ja Rasulullah. Nuk jam ka bënë punë fort keq. Allah ka fuqi të keq për ty jot. Pejgamberi më qen dur ka qilli, kur i shaj bura dur ka qen ka qilli pejgamberi sa që tash bën do me mbi zotë ket, kjo më mi cil çu çokor. Ja, këtë ka më mbi çu tash mbi zotë më herë këtë. Pejgamberi më qen dur ka qilli, edhe ka shohet pejgamberin sa E qka, ato tu ka me përbi është pak. Kër i qënë dur, pegamës ka qëtë, Allahumme, o Zotë jam, o dhëzëje nënë e buhurinës edhe buhurinën. O dhëzëje, Zotë. Kër ndëgjën këtë fërë e buhurinë, e dhëtë, o dhëzu. Doja pegamës të sonë. Edhe, shkon të shpia, me përgëzun nënë në vetë, me thonë që,
si duket Allah po të dhënë mirë se pejgamberi as i ka shku mëna që e bëhet musliman merr, po ka on ka shpresuar pasi ka bëu dua për te Muhamedi sa ka shpresë u Zot. Kur ka shku këtu dosh me një shtëpi kanë pritë mosin. Ata shtëpia tin kanë të vogla. Kan pritë mosin. Ka prit para derës kur u dal nën atij ka i mula. Ka i mula pe kufrit, pe mosbesimit. Mula me mor gusull tamam si musliman, edhe kur u dal në derë ka thonë La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Që ka u dalë për shpijës, e kalon nonën të e shuajt Muhammedin s.a.s. U këtë shpija në ftyrë të e borez për të La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Përndaj i doja, mi thirë, me për sabër, për gjithashtu të lezëruar, mu që natë me lutë Allah në gjellë vëllë, o zëtë, o zëma grunë, o Allah, mundësaja grusë temë të nga do që falen, o Allah, mushë jam menë në grusë temë të qëtë shamin, kjo të bua të rëbreshe, Allah Gjellë Vala, o Allah, u zëmi thmit, lutë Allah në zëgjel, lutë, e po doa, Allah një kom me dhimët, apo, sa doanja, po Allah, me shpirtë, me zemër, apo, me të ka përqy koma, e dora me dhimët, kryt me dhimët, sa lutë në për Allah, të se me konë krizë, o zëtë, pështëna, e qka ko krizë me modë për njën se familje ti më së me konë dhëzume? Allah, kjo është një sprove modë për një musliman, kur vetë është një rrugë gjeritit e si ka grune, si ka fëmine, Allah në rrujtë. Onë të pëtham, u dhimë e ndurët e Allah, ti së moshti mi a marë zemët, mi e këthy. Asë pa ka përnja se bebi, bënë sabër, falju mirë vazhdimisht, kshillaj, unëzaj, edhe bë dua. Allah, nëse i merë këtë se bebit me lejnë Allah Gjallahu Ala, me lejnë Allah Gjallahu Ala, Kam ta gzu Allahu xhallahu syrin e zemrën ty pa ka falën e ka xhirojën e ka kryen punën Allahu ta xhallahu. Ka se më të prishë që kini rëstion inshallah po. Se që kini që ka kthyr pe të naudhë me botë këtë që sot ka sjell inshallah po. Po kini ri ka thonë ittaqillah. Kush e di sa sinqertë kon subhanallah kjo gru që ka kifri ka Allahun. Edhe kjo goditje e ka këndill, e ka qiu pe gjumit. Edhe e ka vëzuar alhamdulillah. E ka thonë Allah Nëse jam qu për hatër tonë për aty, se s'ka pas kush nuk qu vallai për aty, as me zarr, as me kurrë, as kush s'm ka pa. Veç kur e ka përmend emrin tonë më qu më herë. Allah e çi ka ardh, apo thon qofse jam qu për hir tonë, na e largo pa kët guri, edhe Allah e ka largu. Don jep me kuptues se kët ngritje te këtë njeri nga vendi i haramit për hir të Allahut, Allah e ka vënë kabull. Allah e ka pranuar dhe e ka shpërblyer Allahu xhala xhelaluhu. Ne këtu do bi me rëndësi që ne nxjerrim nga krast, kamet edhe pjesa e tretë. Këti rase që pa dëshim ka dobi dhe lojtë shumë të në këtë mësimet Muhammedi s.a.s. Ka se pejgamberi nuk në ka të regu pralla, apo që me ramë në gjumë me to, po ka në ka të regu të regime që jenë platë mësime. Për ndaj përmërsimi kolektiv, apo vazhdojshmëria në punë të mira, këm gule që të vazhdojmë në punë të mira, dhe gjithashtot insistimi i vazhdojshmë që njështë të dozohen, mas zhgënimi, mas të dekurajuemi, por të vazhdojmë atë utje, me mendim të mirë se Allahu ka më dhënë, me dua, inshallah Allahu xhalla wala na udhëzon të gjithëve. Ndaj nëse Allahu na mënduar që Allahu të na udhëzon neve, na shton udhëzimin, na forson këtë rrugë, edhe nëse Allahu na udhëzon familjet tona, na udhëzon prind tonë, vëllezërit tonë, motrat tonë, gratë tonë, fëmijët tonë, Allahu xhalla wala na bën të gjithëve sikurse është Allahu xhalla wala razi. Allahu i shpëlbeft për vëmendjen, për sabrin. دير التكيم ناشم الله يشفع له وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا